krejt media, madje edhe qeveria nivel qeveritar. E ngritin, edhe me bo më dek tani, që unë kam këtë të tonë, një ka dek neve, në ka dek byli, në ka dek neve, ku dihune, që thuj që shdush. Vlera shto e na. Pra më herët, mas lutës të këni, djemë të cilë të kanë shumë i kërat, kanë qenë të papranushëm të një mjetëdësio i vogël. E mos lasë për motrat që kanë mënu shamjet thua se, këtu kanë botë diçka që s'ka bo kush në dynjat. Me shku një djallë është në gjami djallë i ri, ka qenë ka gjaran për prindin. Krejt e vërtet të këtë thëni pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka fillu kështu dhe vjen koha kur prap kthehet që gjendje, por i përgëzon këta. A më thot lëmt ata të lëmt të cilët në këtë kohë ka për din. Hoqë qysh mundemi me balancu praktikimin e islamit sipas Kuranit dhe Sunetit në jetën tonë të përditshme në një shoqëri laike? Shoqënia laike është e vërtetë se ti vështërson dhe ja vështërson robit apo robrishës. Ja vështërson deri diku praktikimin e disa gjërave fetare, jo krejt. Por fatmirëse sistemet laike, me përreshtim të atyre komuniste që nuk quhen laike, këto fen ta luftojnë ka gja mirë, në njëra për formën tjetër, por në parim me kam me të shënuar, njëri është i lirë të bën praktikimin e fesë, bën që ka dëmë për vete. Ata thënë një lirë, ama unë të shajtë, unë të bërtas, apet, unë të qërtoj, unë të akuzoj, unë të etiketoj se ti ekstremiste, dhe ti radikaliste, ti prapambetor, ti nuk je civilizua, dhe 100 etiketimet të njës. Po, tani këthejnë në qëka tjetër, kështë liri e shperjes. Pero, është drëpset myta, hepset myta, të ka që kështë jetë sëllmuar, apo jetë sëllmuar këtë zaman, sepse o zaman një ligë, kë është pjesë e sistemit të laicizmit, është pjesë e sistemit të tyre, që ne jemi pjesë e sajna, dhe dohet me jetu me këtë kohë, me këto sisteme, jo vetëm të kënin Kosovë, por edhe shumicën absolut vendeve të botës, andaj dohet me përshtat tyre sistemeve, atë sa kemi hapësirë dhe mundësi ta praktikojmë dinin e Zotit. Pra në parim, na lejohet neve falit Zotit, praktikimi fesë, po ka disa gjëra të cilat sistemi laik nuk të lejon në asnjë mënyrë, dhe ata që s'me lejon, që s'me e bëj, se për shembull çështjet kolektive. Çështjet kolektive. Të zami çështjet kolektive punë të mëdha se kanë të bëjnë me shtet, me qeveri. Aty në kolektive. Por çështjet individuale nuk të ndalën sistemi laik. Kështu që atë që mund është me bati, bënë. Shamin tane është çështje individuale, personale. Nuk ka sistem që quajnë këta demokratik, laik, po që edhe sekular, në disa shtete që quajnë ashtu, nuk ka kush të ndalën ty mbulesën tane, individualisht. Mund që të për punë një bës, sepse s'dën me të pa mbulesë, dën me të pa mbulesë, ma dy dën me të pa të sa ma shumë të gjveshur, me që është e punë, shumë e kapshme fjale për mentalitetin e tyne, për logjikën tonë se dina që ka dojnë ata, por s'mund të imponën ty me të ndalue mbulesën. Kjo është e mira që ne duhet të shfrytëzojmë. Andaj në kësa raste robi duhet të bëhet që është e mundur. E pejgamberi Zotit ka thonë, o in amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum. Kur t'ju urdhëroj ju për diçka, bëjeni atë sa mundeni. Edhe para ti dhe në shumë vende ka thonë Allahu Azza wa Jall në forma të ndryshme, si ajeti kuranor, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Nuk ngarkon Allahu robin për të mundësive të tina. Fattaqullaha mastata'tum. Do të një Zoti pra mbajeni fejnë atë sa mundeni. Dhe argumenta jetë sa të dush tjera, që neve nuk në ngarkon Zoti për të mundësie. Nuk jemi në kohën e Ebu Bekrit e Tomerit, nuk jena në kohën e Ebu Hanifes e të Imam Malikut, nuk jena në të kohra të arta, të civilizimit, të kulturës, të dominimit të islamit. Kështu që islami ka arë për çdo kohë, për çdo vend. Ne e besojmë, po e besojmë dhe nuk gëzojmë ndryshe. Andaj, islami do të përshtatet respektivisht. Ne të përshtatim islamit edhe në këtë kohë, edhe në këtë zaman, ku prish duniaja.
Jënë bërë vlerat antivlera dhe antivlerat jënë bërë vlera. Dhe kjo është edhe me hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sot tek ne në shoqërinë tonë dhe shoqëritë tona perëndimore nuk lavdrohet një shkencëtar apo një shkencëtare. Ma shumë për si them sepse femrat ma shumë atakohen. Ma shumë mirën si objekt, target. Nuk lavdrohet një shkencëtare i cila që shtetin për para. Apo dhe një humane, një humaniste. Por lavdrohet një femër e cila një këngëtare dhe atë me kusht me qenë sa me zhveshur. Me kusht, jo, kjo është kusht të sajnë, me qenë sa me zhveshur. Edhe quhet yll. Ndërsa njerë që nderdhin mund atje me që shoqërinë për para, atje politikani, atje polici, atje ushtari, atje ekonomisti, atje juristi, atje arsimtari i shkreti, harën edhe grunë e thmine, për arsimtari e lenë thmine vetë keq të mënu për nxansat të shoqërisë. Kur s'ta përmen ato. Mjekët e 24 edhe natën jashtërarit punës shkan me kthyer pacientin e vet atje, qaq që kujdesshëm dhe i ndihshëm shpirtërisht është për smundjen e një pacienti dhe për kushtuar për shëndetin e tij kur s'ta përmen. Këto janë vlera krejt, ndërsa kur është në pyetje një femër e cila zhvishet dhe është një këngëtare ose modele ose krejt media, madje edhe qeveria nivel qeveritar e ngritin dhe me bo më dek tani që unë kam këtë të tonë dhe një ka dek neve, në ka dek byli, në ka dek neve, ku di unë, që thuj që është dush. Vlera shto e na, pa doshme në që mu kërkanë, ju njerë, që të në vlera. Por kemi arë një zaman ku vlerat bëhen antivlera. Antivlerat bëhen